Mira Maloku, Report TV. Ju jeni politikan prej shumë vitesh dhe besoj edhe nga thirrje që keni bërë, e kuptoni se për të fituar për balë Edi Ramës që ju thoni se sot zotron të gjitha pushtetet, duhet që të bashkohen bashk dhe të maksimalizohet çdo vot, pra të bashkohen të gjithë faktorët opozitar, në kushtet kur kemi një parti demokratike të përçar, pra vion përçarja dhe pjesa e grupit Ali Beja i kanë deklaruar se do dalin me kandidatët e tyre dhe prej ditëve po themi ato kanë publikuar edhe emrat disa kandidatëve. A në bisedat tuaja me zotin Berisha, a keni nxitur për patur një bashkim brenda kampit të Partisë Demokratike, duke qenë se pra në një farë mënyre ju do të drejtoni edhe gjithë aksionin e 14 majit së bashku, e keni nxitur që të ketë një bashkim edhe qoftë edhe me deputet cilët nuk e përkrajnë këtë të fundit për të maksimalizuar votat në bashki ku të pak të në opozita synon që tjetë fituese? Mesazhi im edhe i Partisë Lirisë ka qenë i qartë gjithmonë për i bashkëpunim jo vetëm të gjithë faktorëve opozitar, por edhe më gjërë, edhe gjithë faktorët e shoqërisë civile, apo të grupeve të interesit, të cilët kërkojnë ndryshim, të cilët duhen pasojat e kësaj qeverisje, të cilët nuk u intereson shumë sigla që mbartë kryeministri apo kryetari i bashkisë, por u intereson mbarvajtja e punëve tyre, e bizneseve tyre, e profesioneve tyre, e familjeve të tyre, dhe gjithë shqetësimeve të përbashkëta që kemi si vend apo si çdo komunitet. Besoj se mesazhet edhe nga ana e zotit Berisha kanë qenë të qarta për gjithë përfshirje, bazuar mbi vot dhe mbi respektimin e votës së lirë, pa tjetër, por bazuar edhe mbi vullnetin, për të shërbyrë qëllimit të përbashkët, që është shkapja e shtetit. Në këtë drejtim, unë besoj se kushdo që ka këtë vullnet dhe që ka prioritet kryesor për balljen me këtë regjim mafios, që është shkaktar për gjithë këto probleme që janë shkaktuar vendit, dhe mënyrë të veçantë për shpopullimin, dramën më të madhe të vendit tonë, të çdo familje shqiptare, por edhe të gjithë bizneseve që janë në krizë të madhe për fuqi punëtore, pa dyshim që e gjenë mënyrën dhe e shpre vullnetin për të bashkuar për këtë qëllim të përbashkët. Nëse dikush është peng i Edi Ramës, do të ketë të pamundur që ta gjejë rrugën, ndërkohë që për shqiptarët, jam i sigur do ketë dy kandidatë. Do jenë kandidatët e shpopullimit, pra kukullat e regjimit Edi Ramës, dhe do t'jenë kandidatët e ndryshimit. Kjo është shumë e qartë. Ndryshe nga sa thoni ju, në fakt se kryeministri Rama është shumë i shqetësuar për 14 majin, e kemi parë këtë të fundi që të jetë totalisht, po themi, i shfokusuar nga vëmendja e 14 majit, paktën publikisht. Duke zhvilluar një sër takimesh, takime maraton, të nisura prej 3 ditësh me kabinetin qeveritar për objektivat që do t'i vërë, po themi, qeverisë lidhur me vitin 2023, që po ashtu edhe kryeministri Rama e ka konsideruar shumë të rëndësishëm. Ju si keni parë këto takime maraton ku le themi kryeministri Rama ka ndarë edhe disa prej objektivave publikisht, në base edhe premtime që ka bërë, si keni parë, shini si një mbledhje, po themi tradicionale në çdo fillim viti, apo për ju ka ndonjë prapaskene ose ndonjë qëllim? Për mua nuk ka asnjë çështje prapaskene, janë thjesht shpiket marrëdhënieve me publikun për të treguar se ku po punon shumë, kur të gjithë e dinë që ai punon vetëm se si ti vjedhi edhe se si ti mashtroi qytetarët shqiptar. Jep disa bukë në muaj për një pensionist, edhe ndërko vetëm në një ditë qeverie jep 300-400 milion euro për klientët e vetë, në mënyrën më jo transparente. Ju e dini shumë mirë se që ka ndodhur dhe që pa ndodhur me aferën e Portit Durrësit dhe me aferat të tjera që janë një korrupsion i përbindshëm, që ka vetëm një emër dhe një autor.
që është pikrisht Edi Rama. Qytetarët shqiptar këto gjëra i din, kështu që vetmja përpjekje e tij është si të mashtrojë shqiptarët dhe të vazhdojë të afusit thikën sa më thellë atyre, pasi ai nuk ka asnjë interes në zhvillimin e qëndrueshëm të vendit, nuk ka asnjë interes në procesin e integrimit evropian të vendit, se po të kishte këto interesa, ai nuk e ka tandiste administratën në këtë nivel që e di çdo qytetar shqiptar që jemi vendi i dytë në botë pas Zambisë për të paguar rishfete. Edhe sa më shumë e shton ai administratën, pikrisht nga frika dhe nga paniku elektoral që ka, aq më shumë shtohen taksidarët, gjobvënësit, zvarricit e të drejtave të qytetarëve në zyrat e shtetit në çdo nivel, nga Saranda e deri në Tropoj. Razila Muslima nga Euronews Albania. Zotimeta, një lëvizje